Mekasit e di që abonin gjithë ditën shanin Muhamedin a.s. Mushrikët, nga që ishin prek interesat monetare dhe të pushtetit dhe të interesave të saj bote, 24 orë në Mekë bëjshin imazh negativ për Muhamedin a.s. Ato e shanin, e ofendonin, magjistar, falxhor, gënjeshtar, njëri u keq, po përçan njerëzit, hasha lillah. A i fakt, i kështë edhon amaneti me shpërnda islamin. Sa njerëz mirë janë mashtrumë sot nda islamit? Sa njerëz të mirë si përvajshin e tokës nuk e njojnë zotin e tyre që i krijoj? Atëherë, ne duhet t'ja përçojmë. Qa me ndove ti për i musliman dhe i muslimanet vërdet? Për i besimtar dhe i besimtare që është edukuar me Kurani famlar? A i ditë i shtot Kurani? A i ditë i shtot pejgamberi? Thot kush të bën keq, ktheja me të mirë. Kush të bën keq, ktheja me të mirë. Po a mendon ti që një njeri që edukohet, që ati që sillet keq, t'ja kthej me të mirë? Ç'është puna ti njeri u ati që sillet mirë, si ja kthen? Lladhe modër të begat ofti madhi Zot. Qofse Kurani na ka edukuar që ati që na bën keq, t'ja kthejmë me të mirë. Imagjino ç'a edukate ke kriju, po ati që të bën mirë, si ja kthen? Tani, ky është Islami që duhet i shkojë njerëzve. Dhe mbas që i shkon, atëherë çdo njeri do marrë përgjegjësinë që i takon. Ne elhamdulillah, o Zot, falënderimet pafundme që e pranuam kur na erdhi besimi. O Zot, çfarë dhurate! Nuk ka të përshkruar me fjalë mirësia të pranosh besimin dhe të pranosh që ka Zot. Nuk ka gjë më të vishme, nuk ka gjë më të bekuar, nuk ka dritë më të madhe, nuk ka udhëzim më të madh, nuk ka virtyt më të madh sesa këtë Zot që e beson ta adhurosh dhe të bosh vepra të mira.